E pas veprimeve të SPAK-ut ndaj ju shëndron Edi Rama dhe se gjitha është politike, do të pyesja në lidhje me një ngjarje ndodhur shumë vite më parë në me Fatos Nanon. Fatos Nanon, kush arrestoi zoti Berisha, se socialistët ju akuzuan juve atëherë se qëndroni juve pas gjithasaj çfarë ndodhi dhe se ishte politike Dani, gjithashtu. A mos është i njëjti skenar që po përdorni juve? Krahasimi i pakrahasueshmëve nuk shërben. Dhe është fatkeq në kuptimin e vërtet. Fatos Nano është arrestuar për një abuzim i cili si pas logaritjeve të partisë socialiste, të qeverisë partisë socialiste, konkretisht të ish ministri të tregtisë jashtë me Shane Korbeci dhe të ministrave tjerë që nuk kishin firmosur, por u ishte falsifikuar firma në qeveri, njëri për i tyre Qemal Disha, ishin zhdukur 10 milion ndihma humanitare për shqiptarët e uritur. Panam dhe Nishan. Dhe kjo dosje u pregatit dhe u paraqit dhe në parlament me element kryesor nga Korbeci, e vërteta doli është se Qemal Disha, në atë kohë ministër financash, kishte refuzuar të firmoste. Kështu që Fatos Nano nuk ka patur asnjë akuzë të vetme nga qeveria e Partisë Demokratike, sepse ajo ishte gjithçka gati. Kjo është e vërteta. Fatos Nano është thirrur, është pyetur. Sikundër janë në dosje akuzat e ministrave të tij. Të krahasosh 10 milion euro ndihma bujare të qeverisë italiane të zhdukura me 410 metra katror tokë të trashëguar të veten te Amarbër Maltezit, pastaj krahason dy gjërat më të pakrahasueshme që mund ndodhin. Krahason dy gjëra më të pakrahasueshme. Në të gjithë procesin, e dosjes së ndihmave italiane ishte firma e Fatos Nanos. Në procesin e privatizimit të klubit Partizani, në kuptimin e njohjes, kthimit, parablerjes konform ligjit të objekteve, nuk ekziston asnjë firmë e vetme e Sali Berishës. Asnjë e vetme. Një e vetme qoftë. Në të gjithë këtë proces, nuk ekziston një zyrtar i vetëm i penalizuar se ka shkel ligjin, i akuzuar se ka shkel ligjin. Dhe janë këta 30, 50, më shumë të dy anëve të Partisë Socialiste, kur ata kanë qenë pushtetë të Partisë Demokratike. Asnjë zyrtar. Ekzistojnë të gjitha turpe dhe paftyrësira të ish gjelatit të policisë sekrete të Enver Hoxhës dhe asaj prokurore me lidhje obskure me Taulan Ballët, së fundi mori një autorsi edhe dumani i partisë, ku dëshmoj se për atë jo kushtetuta, por statuti i partisë është libri themelor i shtetit, ndaj dhe janë gjërat më të pakrahasueshme. Thash, s'ka një fakt, s'ka një argument, s'ka një dokument, s'ka një provë, nuk ka një dëshmi, e cila të thotë se Sali Berisha ndërhyri asnjë. Kjo është e vërteta. Nuk krahasohen, nuk kanë asnjë krahasim.
Zoti Berisha, Belin Klishe para dy ditësh ka deklaruar